Antarët e opozitës iraniane që jetojnë në kampin Ashraf 3 në Manës në vendin ton, e kanë mësuar nga mediat që përcollën deklaratën e Ardi Veliut për zbulimin e një celule terroriste që kishte planifikuar një sulm gjatë festimeve të bektashinve marsin e 2018-s në vendin ton. Antari i Këshillit Kombëtar të Rezistencës Iraniane me selin në Washington, Ali Safavi, e rrëfen për ABC News, madje përmend edhe emrat e agjentëve të tjerë iranian që jetojnë në Shqipëri. About the specific information that the police chief made public, of course we were not aware. Ne nuk kishim në dijeni të informacionit që paraqiti drejtori i policisë së shtetit. Forcat e rendit në Shqipëri duhet të përgëzohen për punën e kujdesshme, duke mbledhur informacion mbi atë rrjet. Ne mësuam vetëm të mërkurën nga mediat që e transmetuam, por ne e dinim se trupat iraniane të Gardës Revolucionare, për shembull, një nga njerëzit e atij rrjeti, Ali Riza, ishte punonjës i Ministrisë së Inteligjencës. Atë ne e dinim, por nuk e dinim që ishte pjesë e rrjetit që u bë publik dje. Ne kemi informacion të përgjithshëm dhe kemi dhënë edhe në të kaluarën informacion mbi njerëz të tjerë të regjimit në Shqipëri. Nakar Zadeh nuk ishte i vetmi. Ka dhe të tjerë, përfshi Kolom Zadeh Shekri, Hasan Heira, Rahman Matmadi. E dim që ndodhet në Shqipëri, por jo se kurri tamam. Dhe mesazhi ynë për autoritetet shqiptare është se këta persona janë agjentë të regjimit dhe duan arrestuar e përzën nga Shqipëria, sepse detyra e tyre është të përgatisin sulme ndaj kundërshtarëve të regjimit iranian. Reza Shekari, Hussein Hasan Heirani, Rahman Muhammadi. Ali Safavi thot se ata informojnë vazhdimisht qeveritë në Europë për fshija të shqiptare mbi aktivitetin terrorist të agjentëve të Iranit. Sjell si shembull ambasadorin iranian dhe zëvendësin e tij, që u dëbuan si non grata nga Shqipëria dhjetorin e kaluar. The ambassador Gholam Hussein Mohammad Nia was a senior director of the Ministry of Intelligence. Po ambasadori Golan Hussein, që ka qenë drejtues i lartë i Ministrisë së Inteligjencës, ka qenë edhe antar i ekipit negociator kur regjimi i Iranit negocioi me SBA dhe me John Kerry për marrëveshjen bërthamore me Iranin në Gjenevë, në Vjenë dhe në New York. Pra, është e qartë se regjimi iranian përdor mbulesën diplomatike për të dërguar diplomatët e vet në Europë. Madje, ish ambasadori ka qenë i përfshirë direkt në operacione dhe zëvendësi i tij Mustafa Rodaki ka qenë shef i sektorit në Ministrinë e Inteligjencës për Europën. Kur ai erdhi në Shqipëri, një tjetër agent i Ministrisë së Inteligjencës, Sadan Asadi, e zëvendësoi atë në Vjenë dhe siç mund ta dini, Asadi ishte personi që i dha bombën dy agjenteve për të hedhur në erë antarët e rezistencës që ishin mbledhur në Paris. Sot ai është në Burg në Belgjik në pritje të gjyqit. Pyetjes nëse shqiptarët duhet të friksohen nga aktet të ngjashme si ai i marsit 2018, i përgatitur gjatë festimeve dhe me shumë njerëz, përfaqësuesi i MEK thotë se të gjithë duhet të jenë vigjilent. I think we have said all the time that Europeans have to be vigilant and that the Iranian regime's terrorism. Ne kemi thënë gjithmonë se europianët duhet të tregohen vigjilent dhe terrorizmi i regjimit nuk kufizohet vetëm në Shqipëri. Ata janë aktiv ngado nëpër Europë. Për pak muaj më parë një diplomat u përzu nga Danimarka, një tjetër nga Holanda. Regjimi organizoi sulme terroriste në Bullgari, e madje edhe në Tajland e në Arabi Saudite. Edhe në Washington, ata tentuan të vrasin ambasadorin e Arabi Saudite. Pak më herët, ata tentuan të vrasin edhe zyrtar të lëvizjes SO në Washington, vitin e kaluar dhe FBI arrestoi dy agjentë të inteligjencës iraniane. Prandaj ne themi se terrorizmi është një kolonë e politikës së jashtme të regjimit të Iranit, prandaj Europa duhet të jetë shumë vigjilente. And so Europe has to be vigilant. Ali Safavi nuk e di arsyen se pse autoritetet shqiptare nuk i informuan për rastin e para 18 muajve, por e rëndësishme për opozitarët iranian është se rasti i Shqipërisë do të sensibilizojë Europën për një vëmendje të shtuar ndaj aktivitetit të regjimit iranian kudo në botë.